Ushqyerja e shëndetshme shkon krah për krah me mirëqenien e stomakut. Marrëdhënia mes ushqimit dhe stomakut ka ndikim të drejtpërdrejtë jo vetëm tek shëndeti i organizmit, por edhe lumturia e njeriut. Ky organ është një makineri e mirëfilltë hormonesh dhe është linja e parë e mbrojtjes së imunitetit. Stomaku luan një rol kyç jo vetëm në transformimin e ushqyesve në energji, por edhe në mirëqenien e të gjitha organeve të tjera, përfshirë trurin. Në këtë video, do të mësoni për 4 veprimet që duhet të bëni çdo ditë për shëndetin e stomakut. Ushqimet e tharta dhe të hidhura stimulojnë formimin e enzimave tretëse për ushqimin. Ekspertët rekomandojnë që përpara një vakti të rënd, hani një sallat me spinaq e barishtet të egra të spërkatura me lëng limoni. Ose, gjysmore përpara një vakti, mund të pini një gotë ujë me lëngun e një gjysëm limoni ose gjysëm lugë gjelle me uthull molle. Kështu, do të lehtësoni dhe përshpejtoni formimin e lëngjeve tretëse. Gjenxhefili, një zbardhok pikant, është kura më e mirë për tretjen. Ai qetëson stomakun, lehtëson tretjen, eliminon fryrjen dhe të përzirat. Gjenxhefilin mund ta konsumoni si çaj dhe ta pini bashkë me limonin për një shëndet më të mirë të stomakut. Njerëzit që duan të përmirësojnë tretjen duhet të kryejnë aktivitet të rregullt fizik. Ky fundit do të stimuloj kontraktimin natyral të muskujve të sistemit tretës dhe do të lehtësoj eliminimin e mbetjeve ushqimore. Nëse njeriu nuk pi mjaftueshëm ujë, trupi do të vuajë nga konstipacioni. Uji është i domosdoshëm për prodhimin e lëngjeve tretëse, pa të cilat njeriu vuan nga gazrat, fryrja dhe të përzirat. Këshillohet që të pini të paktën 2 litra ujë në ditë. Abonohuni për video të tjera dhe kujdesuni për veten.